Mirë, shka jeni mirë, mirë, mirë. Po janë me shku kur po në Është i këpuca që i kanë pa kuqe thue Ka ardhë me pa e që është dikë dikush E tash ti në hymje i gjuvin këpucat e i bajë ka Jo bo, jo bo E tash ti këty E tash Natën e mirë, faleminderit. Se shtin edhe një fryt me kqyr, më, ajo ka met vlog edhe me kqyr kush ka dalë mi pas mi përcjell. Natën e mirë, faleminderit. Hajt, mos u mërzitni, çka keni me bo, shyqyr që ju ka lënë juve mas vetit. Po tash ajo tjetra kjo holla si ka keq kjo si. E tash ti një e trasha me to. Po. Ja e trasha ti e së për vetë. E ty i vesh. Tash ti kjo veç ka shku. Hajde qik mo hajde, që bjo se që Leshta po ti, hajde, një në një Bjo, a di shka po bëj tash mua ai flok me ta pos Se jetë kur gjo Po e qato të ranet, po marrë pyshtjellin ta pos e po më fryt që ka qatë të pusi, po më bëhet po Është ma forta Po tash dush me veti Shakibja? Si, jo si firak, më ka qytë që shto Hajtë qik mua dhe ti me këtë firak gjithë ditën, firak, firak, gjithë ditën të kajtë, bë, më mos njell që shto Me s'njell, me s'njell zi, me s'njell. E po, nëse, u, hajtë qik që e punën tonë, e ti lehu me mërzit e me, hiq, kur gjo, s'kam qe, kur gjo, s'kam qe, ha, ha, kur gjo, Që s'ki kur gjo, u mytë të kajt. Qyre punë, se tu ja le mu plakën rahat me mërzit e me, hajt, hajt, hajt qyre punën tonë, që aty, hajt, s'po gëzëna në stone mi thonë që shto, mu pa mje këtu plakën. Shakib jone veç thash që ashtu. Jo, që, kur, ha. Njerë po thu që kur gjo s'ka, mas e po ka në pet. Po shka më po që shto plaka, me firak, me ditën, ha. Ajo, a pin hapa ti? Jo, ka qenë qa hapa, unë s'pi hapa, e shka që grushi do e pi, s'pranojnë që pin hapa. Jo, kur që hiq s'pi, që, veç kur që në antesë, o që ashtu të ba edhe nevos me to, më po... Ja, tu i prit mosafir, ta mras, ma. Mirë mroma, mirë mroma, mujtet mirë mroma, mirë mroma. Bismir, ku kanë mu ujë qëta? Hajtë që meri ti, me që mirë mroma, mirë mroma, mujtet. Qka e me a ki bol që këllë po? Mirë mroma, mirë mroma, mujtet, po, që urnani, urnani. Po. Shh, shh, Mulla Adem. Mirë mroma, mujtet, mirë mroma. Tash ti kjo. Në autobus të shku të shoferi. Shoferaga ma shëndzeni se që ta dritë jam, ka një gjë, hiq, hiq, nxeni në shumë. Po, ha, e tash ti kthehet këtë autobusi tu në gjoftë, këtë Gjakova në autobus, tash tu në gjoftë edhe. Se, I thash, asi kështë unë e kapetolni, i thash, aty me po, e i thash, i thash, pisha nxeni. Këtu e në Gjakovë vetë nxeni. Po, po, Qu mor baca mazlam, qu mazlomin e mi to thash. Jo, mazlom s'di. O, ja, e ke për që ta ati i bruka, jo, që po di i bruka me ta bu, po ta bëne mas pari me katër pull, a një me zi edhe ato, po du vetë me dalë mi ble. Po, katër pull, po ti bën që ke me letër, ha, na predak, e ta, po, vjen ta shtu ty hundia direktor, na predak. Shtat. Po, po, jo, s'pa tash e shka me po, aty në darsëm, beter, be, aty këtu i shkoj darsma, jo, ma po venin aty në miner, po, po, që e kishin pastirat, e s'mon me def, e kishin nga syp aty, po, jargana, të derdh, tri e ma tri, po, me def, e shka ditën me maru, e tu qova di litër reja, moj vesha që ato, si kom bo me u shkur, jo me që fërshlic. Se jo, jo, kaps, jo, sans, po kom qysh mi shtrëngu, kështu që me u shkur, po shta që që shto që Po, që që shto. Allo, ama hundin. Hundi është asi varin, cilin hundi. Allo, hundi, shka i njeni mirë? Që, mirë, apo lodhesh? A hongër në sa? Ha, që që, bo, mirë. Që djal, jo hundia, djalin e Sakibës, ka preshtin e në punë këthej, po, se e kishin qitë. Po, po. Ha? Po. Ha, për hatër temin, po. Faleminderit. Ha. O kry. O kry. Hini burr. A, si shka? Shofer. A, që shofer, pse shka u kon? Roje. Ani të po, mirë, shofer. Faleminderit.